Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së Agrepit në Letra Trofejnë. Jam Diana dhe do bëjmë lecimin e juaj të radhës. Të dashur Agrep, kjo javë të vendos përballë një zgjedhje të rëndësishme. Letra tregojnë se një derë po të hapet përpara se të kalosh duhet të vendosësh çfarë do marrësh me vete dhe çfarë do të lësh pas. Nëse vazhdon të mbash të njëjtin mendim, të njëjtin frikë ose të njëjtin plagë, do ta ngadalësosh vetë përparimin tënd. 2 të shkopive. Kjo letër është letër e planifikimit. Ti po sheh në fakt më larg se zakonisht. Mund të mendosh për një ndryshim pune, një udhtim ose një projekt ose një hap që do të ndikojë muajt në vazhdim. Do të thotë që ato që po shikojmë tani nuk do të thotë vetëm për javë, vendime që do merrni mund të kenë ndikim dhe në muajt që vinë. Por kjo letër ka edhe një mesazh të rëndësishëm. Nuk mjafton të ndrosh nëse nuk fillon të bësh lëvizje konkrete. Akrepi, plani do të mbetet vetëm plan. 4 të monedhës, këtu letra të pyesin çfarë po kapesh kaq fort, për çfarë, apo nga çfarë. Mund të jetë parat, një marrëdhënie, një mënyrë pune, ose thjesht frika se mos humbet atë që ke. Kujdes, është mirë të mbrosh atë që ke ndërtuar, por kur kapesh pas gjithçkaje nga frika, fillon të bllokosh edhe rritjen tënde, Akrepi. Ndonjëherë duhet të rrezikosh pak që të fitosh më shumë, apo jo? Faqe e shkopive flet për informacion. Shikoni mbi libra jeni këtu. Mund të dëgjosh një lajm, të marrësh një mesazh ose të zbulosh diçka që nuk e dije. Gjithashtu të këshillon të mos besosh menjëherë çdo fjalë që dëgjon. Verifiko, pyet dhe mos nxirr përfundime pa prova. Një keq kuptim i vogël, Akrepi, mund të shmanget vetëm nëse komunikon qartë. 3 të shpatës është letra që kërkon të përballesh me një zhgënjim, jo ta fshehësh në qilim. Mund të jetë një fjalë që të lëndon, një e vërtet që del në dritë, ose një situatë që nuk zhvillohet siç e prisje. Por kjo letër nuk ka dalë për të ndalur. Ka dalë apo është këtu që ta mbyllësh një plagë që nuk duhet ta marrësh me vete në të ardhmen. Shpesh themi kam harruar dhe duhet të vazhdoj, por ikim me atë bagazh në të ardhmen dhe ajo aty na prish punë. Dhe pikërisht këtu del asi i kupës. Pas një mbyllje hapet një fillim i ri emocional. Për disa do të jetë një njohje e re, për ca tjerë një pajtim, një bisede sinqert ose thjesht një ndjenjë, një çlirimi. Kjo letër tregon se zemra hapet përsëri, por vetëm pasi të kesh lënë pas atë që të ka rënduar. Mua atë bagazh që po flisja unë. Dhe krye priftëresha. Kjo letër të këshillon të mos nxitosh të tregosh të gjithëve planet e tua. Mbaj disa gjëra për vete derisa të piqen. Gjithashtu, nëse ndjen se diçka nuk shkon, mos e injoro atë ndjesi. Jo sepse duhet të jetosh me dyshime, por sepse kjo javë të kërkon të dëgjosh më shumë, të vëzhgosh më shumë dhe të flasësh më pak. Jo çdo betejë fitohet duke reaguar menjëherë. Të dashur Akrep, mos lejo pra që frika për të humbur atë që ke të pengoj të marrësh atë që mund të fitosh. Mbyll atë plagë që vazhdon ta mbash hapur. Prano të vërtetat që dalin përpara dhe ec drejt mundësive të reja pa u shpallur të gjithëve planet e tua. Kjo javë të shpërblen nëse vepron me maturi dhe jo me nxitim.